Kurse mami pati një aksident shumë të rëndë me një njeri që po shkoshin në New York dhe mami ka nejt në spital se ka qenë me paterica gjithë jetën e saj, edhe mandej tash 10 vjet, një 30 vjet e fundit, 20 vjet e fundit ajo ecë tamam, po një 10 vjet mira ka qenë me paterica. Pati aksident me makinë, u përplas makina? Po, u përplas makina dhe e thevi, i hyni drasa sediles në kam dhe ja thevi kamën për gjys dhe mandej ka ndajt një 3 muj gati si në koma. Po si i bëj me shpenzimet mjekësore, dhe më thënë, që të duhet jetë për një familje? Të gjitha kanë kënë të mbulume nga insurance këto, po makina që ishte, që i ra mams edhe makina që ishin, të dyja ishin pa insurance. Ishin pa? Pa insurance. E të mëshme. Sa e vështirë, pastaj me mamin e paralizuar, Po, të duaj me njerë të bëhesh e zonja vetës. Po, dhe kur mama ishte në spital, në atë moment mori, se me thanë drejtën kena pas edhe një diçka se kur ne ulshim në tavolin me hangër buk, mama jeme përmente motrën e madhe, dhe thote a thu ka me hangër vajza, dhe se kishe lanë në Shqipëri. Por, mas 2 vjetëve, në 90-ën, ajo arratis me familjet vetë dhe një javë masi mami bani aksidentin e madh, motra jeme u arratis dhe shkoi në Jugoslavi. Dhe më ne ardhi këtu, kuptohet. Por, ka qenë për ne një gëzim shumë i madh kur u bashku me gjithë familja. Edhe motra pra u arratis, nuk ja doli do të vinte vetë? Jo, as ajo. Edhe ajo nga liqeni? Jo, ajo shkoi nga Vërmoshi, edhe nga toka se kishe 3 fëmijë të vegjël edhe ajo. Dhe ajo erdhi në Amerikë kur? Në 90-ën. Në 90-ën, po, 2 vjet, pra. Nëna... Po, fiks 2 vjet, po. 2 vjet duke ngrënë dhe duke qarë për motrën, vajzën që la pas. Dhe mbas 2 vjetësh ajo erdhi me fëmijët. Po, shumë vuajtje kemi kaluar. Edhe këtë e kam kalu i fjetë vështirë, sepse prindët e mi pavarësisht se mundoheshin me na dhanë edhe buzëqeshjen e tyre si prind, por e kuptosha që kishin zemrën e vrame shumë dhe mundoheshin me pyet, po s'kishin ku me pyet për motrën që kishin lanë mbrapsht atje. Dhe ajo Se ju nuk dinit asgjë, nuk kishit me këtë të flisnit. Jo. Nuk kanë, në atë kohë s'ka kanë telefonit dhe mandej nuk kena mujt me marrë as në telefon edhe po t'ishe se i bashe dam. Unë shumë mujshin me i ashtu, me i, ka kanë ku e vështirë, ka kanë komunizmi.